Të gjithë ata që ishin Partisë Demokratike dhe flas vetëm për ta, numrat janë më të vegjël, nga ata që kanë marrë mandatin apo kanë mbajtur mandatin nga Partia Demokratike, të gjithë ata e humbën misionin, sepse Partia Demokratike kishte një proces konsultimi me antarësinë e gjerë të vet për më shumë se një vit. Dhe në çdo takim kam qenë prezant gjatë muajit janar, në çdo takim të vitit 2018, në çdo takim. Lulzim Basha si thuaj pse ri akoma në parlament? Pse nuk bjek mandatet? Ka qenë presion i vazhdueshëm. Kam qenë nga njerëzit më pak mbështetës për këtë iniciativë. Njerëzit brenda partisë din qëndrimin tim për këtë çështje. Kam qenë nga më pak mbështetës. Nuk e kam nxitur kur këtë presion. Edhe për një çështje etike se s'kisha mandat për vetë dhe s'mundi thosh atyrve çfarë bënin me mandatin. Dhe po të them, ky mision humbi në ditën që partia u tërhoq. Dhe partia, të lutem, partia kur u tërhoq mbas një proteste, të lutem, ta mbaroj fjalën. Po partia u tërhoq, nga mandatet si një aksion ekstrem, i skajshëm. Sakrifikues.